Presidenti i Serbis Aleksandr Vucic kritikoj diplomatot për ndimor që nuk e bindën Prishtinën të lejoj hapjën e vend votimeve për referendumin e Serbis në zonat e banuara me shumit Serbe në Kosovë dhe parla imroj me pasoja afadgjata lidhur me këtë të qështje. Do të ketë pasoja afadgjata, por ata nuk duhet të din gjithë shka dhe të dëgjohin gjithë shka. Qytetarët Serbu thyrën t'i përgjigjen me po se jo pyetjes nëse ishin për konfirmimin e aktit për ndryshimin e kushtetutës Ndryshimet kanë të bëjnë me mënyrën e zjedhës të gjyqtarve dhe prokurorve dhe janë pjese e përpjekjeve të Serbis për të uafruar me strukturat e Europiane. Presidenti Serb Aleksandar Vucic tha se rrëth 30% e votuazve morën pjesë në referendum me 61% që votua në favor të ndryshimeve dhe 39% kunder. Beogradi vendosi që Serbët nga Kosova të votojnë në disa qytete në juk të Serbis me që Prishtina nuk lejoj votimet në Kosovë të shtu në parlamenti i Kosovës në bështetin një rezolut për të mos të juar hapi në qendrave të votimit në vend, pavarësisht thirjeve nga diplomatët përëndimor në Prishtin që të mundësohej votimi. Grupe për krasisht të listë të serbe, subjektit kresor politik të serbve të Kosovës, protestuan të djelen kunder vendimit.